Njeriu në këtë botë është i ekspozuar ndaj shumë lloj sprovash, ku bën pjesë edhe shfaqje e smundjeve të ndryshme, në mënyrë që njeriu të reflektoj durimin dhe pranimin e asaj çka i ka caktuar Allahu i madhërishëm. Allahu i lartësuar në surën Mulk thot: Ai është që ka krijuar vdekjen dhe jetën, që të sprovoj se cili prej jush është më vepërmir. Njerëzit në raport me sprovat në jetë, duke u sëmur personalisht ose ndonjë i afërm, shfaqin reagime të ndryshme, dorëzim dhe ankesë ose durim dhe frenim të vetvetes nga ankesa apo më mirë akoma pranim të fatit të përcaktuar dhe falënderim të Allahut. Ebu Yahya Suheib ibn Sinan thot: I dërguari i Allahut a.s. ka thënë: Çështja e besimtarit është e habitshme dhe në fakt e gjithë çështja e tij është mirësi. Kjo nuk i ndodh askujt tjetër përveç besimtarit. Nëse i vjen një e mirë, falenderon dhe kjo është mirë për të. E nëse e godet ndonjë e keqe, ndonjë fatkeqësi, duron dhe kjo është mirë për të. Besimtari përshkruhet me cilësi dhe karakteristika që dëshmojnë për sinqeritetin dhe rënjosjen thellë në zemër të besimit të tij. Ai nëpërmjet fjalëve dhe veprave që i bën, i plotëson kërkesat e besimit. I dërguari i Allahut në këtë thënie flet për sjelljen e besimtarit me atë çfarë ai përballet në jetën e përditshme, e mirë apo e keqe qoftë ajo. Kur i vjen ndonjë e mirë, falendron Allahun. E nëse e godet ndonjë e keqe, duron. Islami është sistem jetën, nuk është vetëm fe, dhe normal se sistemi kujdeset për jetën njerëzore, a është sistem i krijuesit i cili e din çka ka sjellën për krijesat e veta. Dhe pra çka kë edhe smuja në islam trajtohet njëherit si sprovë për njeriun. Pra te dhe njeriu kur balafaqohet me smundjen, është i obliguar të banë durim sa më tepër, se njëherit smuja është edhe pastrim i mëkateve të njeriut. Pra te, gjë normale është se të ketë smuja e ka atë pozitën e vetë në jetën e njeriut, ashtu si që është edhe shëndeti. Mirë po, është mëse e vërtet se njeriu, besimtari islam, ka obligim që të ruhet prej smujes. Edhe atë duhet ta dim një herë paraprakisht, duhet të informoj spektatorët për më ditën se si me urujt, duhet me ditë një herë se sa lloj smuje shkem. Llojet e smujeve janë smuje fizike, të cilat njeriu vun fizikisht, a një herët kemi edhe smuje psiqike, të cilët njeriu i ka në psihën e vetë, edhe pse ndoshta në fizik s'ka kurfar ndikimi, mirë po në psiqik ka, po kemi edhe smuje shpirtërore. Kur themi smujet fizike, njeriu duhet të ruhet nga, sidomos nga ushqimet që sjellin smuje, të cilat në islam janë të ndaluara, po edhe nga pijet. A kur themi nga aspekti psiqik, është një vërtet se ekzistojnë krijesa të fshefta, të cilat njeriu nuk i shef, mirë po ata ekzistojnë, dhe ata ndikojnë të njeriu. Kështu që njeriu ndjen smuje, a realisht në fizikisht nuk është i smut. Edhe prej këtynve duhet të ruajtur, ato krijesa janë gjinat të cilat ne nuk i shofim, po ata qarkullojnë në mesin ton dhe ne ndjejmë smuje. Kurse kur visa i përket qështjes smujës shpirtërore, ata rjedhin nga vetë shpirti i njeriut. Ta mund të trajtojmë si smuje shpirtërore për gojimin që njeriu e ka shumë të shpesh në vetë vetën e vetë, po një ashtu kemi edhe
zilin që njeriu ja ka zili njëni tjetrit, ta jenë smuje shpirtërore të cilat smuje egzistojnë, ndikojnë mjaft e njeriu, por njeriu ka obligim si e si të ruhet prej këtyve. Thamë për smujet fizike të ruhet nga ushtimet, kurse për smujet, thamë neve psikike, duhet të ruhet prej gjinave, se gjinat janë krijesa nuk që nuk doken, ata mund njeriu të shkel në te, dhe pastaj ata t'i vërsulen dhe t'as mund njeriu, a kurse për smujet shpirtërore, njeriu duhet të ruhet për mes të librit të Allahut Gjellëshanuhu, për mes të Korani Kerimi që kështu, a i të pajis shpirtin e vetë me pajisje shpirtërore që të largohet nga gjitha këto smujet. Sigurisht se nuk bëhet, nuk është kuptimi i frigës asaj që njeriu duhet të trishton, për shkak se smujet vijnë nga ana e Allahut Gjellëshanuhu, pa duhet të ketë frikë njeriu që smundjet mos ta nxjerrin nga binarët e jetës së shëndosh njeriu, por duhet të ruhet që ai të vazhdon jetën e vet të shëndosh, ashtu se ai është nuk është pron e vetvetes vetëm njeriu, po është pron e shoqënisë, edhe duhet të ruhet. Për me qenë i shëndosh me te, duhet jetë i shëndosh edhe me vetveten e vet. Duke marë parasysh se besimtari është i krijuar për të madhru të madhin Zotë dhe për të bënë mirë, të kryjë rritet të cilat ja ka obligu Allahu Gjellëshanuhu, ka nevoj për shëndet. Dhe preokupimi i shëndetit njeriu duhet jetë mu për këte. E pastaj që duhet njeriu të runë shëndetin e vetë, është obligim i domosdoshëm në Islam. Për shkak se pa shëndet s'ka gjë. Dhe për atë shkak duhet njeriu të ushqehet me ushqime të pastërta. Pra te, Zoti, qka ka thonë në jetin Kur'anor, ka thonë kulu, vëshërëbu, vële të srifu. Hani dhe pini, a mos asë njëherë mos e të proni. Nuk do të thotë mos të të proni, edhe pse është ushqimi i pastër, edhe pse është ushqimi i halalit, nuk guxon njeriu të pronë, për shkak se ne edhim shumë mirë se hasti pengamberi ka thënën, nuk ka bë sherr më të madh njeriu përpos se atëherë kur e ka mbushën barkun, e ka ngarku luksin. Atëherë duhet të jemi njëherë, të kemi kujdes çka ham, edhe pastaj kemi kujdes çka pim, dhe pastaj duhet të kemi kujdes se sa ham edhe sa pim. Nuk është e rastit që pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë kur të ulet njeriu të han ushqim, nuk është e preferueshme më ulën në tavolinë. Për çfarë? Se nuk ka kontrol në ushqim. Është i rahatshëm, edhe mendon e ngarkon luksin aq sa nuk i duhet luksit e tepron. A kurse kur do të ulet, duhet ulet mbi këmbën e majt, këmbën e gjatë e mbështet luksin për te, kështu që është gjatë hajes së vet, ushqimit vet, ai e ka ushqyer vetveten, shifet se u ka ngarkuar me ushqim, po kur të lirohet, kur ta hek këmbën, atëherë veç gjen qetësin e vetë trupi dhe atëherë me siguri se ai ushqim është i shëndetshëm. Ne po të praktikojmë ajetet kuranore dhe hadithet të pejgamberit alayhi salatu vesselam, asnjëherë në jetën tonë nuk do të kemi problem edhe me sëmujën, përpose ata sëmuje që Zoti don i qonë për një sprovë, që njeriu t'i pastron mëkatet e veta, vetëm ajo mund ndodhë, a kurse ndryshe tjetër nuk ngel asgjë, vetëm se duhet të ruhet. Ne kur e cekëm, thamë se për krahës smundjeve fizike ka dhe smundje psikike. Smundjet psikike thamë se duke shkelen në përmes gjinat dhe ata i vërsulen atina dhe ai ndjen dhimbje, por nuk është fizikisht i smundë. Po ai njeri atëherë duhet të shqyqohet, të shërohet me Kur'an. Se Zoti Gjellëshanuhu ka thënë kështu,
وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ne kemi zbrit në Kur'an i Kerim i cili ai është ilaç për njerëzit, po të njëjtën kohë edhe mëshirë. Është një vërtetë se një smuje psiqike e tillë, kur veç ma ajo smuje shërohet me Kur'an i Kerim, dhe aty është mëshira e Allahut Gjellëshanuhu dhe Gjellëgjellaluhu. Mirë po këta, mas shumëti, pra te nuk është e rastit që pejgamberi alayhi salatu vesselam aludon thot khairukum man taallama alquran wa allama, më miri prej jush është ai i cili e mëson Kur'anin e Kerimin dhe ju mëson të tjerat. Pse? Se tu e lexu Kur'anin e Kerim, ai njeri i largon ato gjinat dhe atëherë lirohet nga gjitha smujet psiqike dhe me siguri se si të lirohet ajo jeta e tij është një jetë mjaft e lumtur. Për atë porosit tona janë, çdo një besimtar, ta mëson Kur'an i Kerimin, që për, se smujet psikike nuk ke ilaç më të fort se sa Kur'an i Kerimi, ose rritet fetare të cilët Allahu i ka bë obligim, se pas çdo rriti, njeriu që e kryen një rrit, njeriu e ndin knaqësinë e vet, rahatosjen e vet, dhe atëherë e fiton ai shërimin të cilën i duhet atina. Pra te, në islami, këtu i përqendrohet shumë që njeriu duhet të jetë në rrugën e mbarë të Allahut, në rrugën e Kur'anit Kerimit, që të largohet prej smundjeve të këtyre. Sihri bëhet përmes të gjinave, dhe kështu që duhet njeriu sidomos të ikën, se sihrin e bëjnë edhe njerëzit tjerë, të cilët mirën me gjina, dhe mund të t'ja lëshon njeriu një gjina, dhe ajo gjina atëherë e shtrëngon atë, dhe atëherë i paraqitet smuja, dhe atëherë ai mundet edhe psiqikisht të hallakatet, dhe mund të që është duhet me shku me kërku shërim në për spitalet psiqike, a ata nuk mund të shërojnë, edhe pse respektohet çdo shkencë në islam medicina, por këtu në këtë rast nuk ka dorë medicina, për posë se ka dorë Kur'ani Kerimi që i largon gjinat. Njëherit se për këtë fëmijë që i ka njeriu, ka obligime edhe ndaj fëmijëve të cilët janë me shëndet të pakufizuar. A mos themi për ato fëmijë të cilët i kanë me shëndet të kufizuar, gjithsesi sidomos ata të cilët i kanë fëmijët e tyre të hendikepuar, ata duhet të kenë shumë kujdes ndaj tyre. Si duhet të ketë prindi kujdes ndaj fëmijës të vogël që e çon në shkollë, duhet ta përcjelli, duhet ta presi, duhet ta pastron, duhet ta ushqen. Një ashtu ka obligime më tepër ka ndaj atij, se përsërisë ai njeri, ai fëmijë i lëvizet vet, kurse kët duhet prindit kanë obligim ta lëvizin, se edhe atina i jet lakmia të tjerat kur i shef, thotë se si ato tjerat lëvizin vet, a unë jam i palëvizshëm. Pra çkak, prindi ka obligim shumë më të madh ndaj ati fëmijut që e ka të smurë në shtëpin e vet, që ai atë ta këqyrë mirë, ai atë ta ushqen mirë, ai atë ta vesh mbath mirë, dhe ai atë ta shëtisë, ai atë të ja plotëson të gjitha dëshirët, ai i cili i ka, se ja ka marrë fuqin i madhi Zot, a e ka obligu prindin. Edhe është një vërtetë se për çdo një prind që e ka një fëmijë të tillë në shtëpinë e vet, ai është prind i sprovuar, dhe sprovës duhet njeriu t'i del përballë gjithmonë. Pse? Se me sprovën fiton shumë, po me sprovën mund të humb edhe krejt. Pa marr parasysh se ai është evlat, nuk guxon të heq dorë prej atij, nuk guxon ta lënë mbas shtëpinë atë, po nuk guxon edhe ta çon bile, as më së pakti duhet të shkon ndërmend, ta çon në për vende ose në për spitale të tillë, që ai të flen në rahat në shtëpinë e vet e mos ta shef fëmijën e vet. Për atë porosia jun është inshallah Zoti mos dhasht askuj t'i çon një fëmijë të tillë. Mirë, po atij që e ka çu, porosia jonë është që duhet të përpiqen që dalit në hakut atyve fëmijëve, se edhe prindi ka hake të mëdha ndaj evladit vet,
haket janë më të mëdha të prindit se sa gati të evladit, edhe pse neve në bëhet qefi të në kenë hak fëmijët ma shumë se sa ne fëmive, po kjo është realiteti që ne kemi obligime më të mëdha. Dhe lusë Allahun Gjeleshanuhu që çdo njenit prej atynve që ka fëmijë të këtil të ju shërben, që del hakut që edhe ata ta fitojnë gjennetin, se gjenneti fitohet jo vetëm përmes nanës e babas, jo vetëm përmes shërë, po edhe përmes të fëmijët. Po njëherit vetë pejgamberlerët kanë qenë të tillë, se jo ma kështu, po sidomos Hazreti Ejubi, alayhi salatu wa salami, ku ka qenë i smun dhe ka qenë edhe thuj se gati i palavishëm. Ka pas një smundje të lëkurës, që aq thuhet se mishi i ka rënë tokë, po mishi aq i ka rënë tokë, po ka qenë edhe mishi i krymbër. Ale, i krymbosër edhe kështu që ai kur i bike krymbit në tokë, e mirë ke krymbin e vëndojke në mishin e vetë. Pse? Thojke, mos kish dasht i madhe Zot, nuk e kish kriju këtë krymbin në mishin tim. Që do në të thotë, e ka pas frikë të madhe në Zot, dhe ka pas frikë, mos t'i hindër hake dhe krymbit. Ajo, mos themi ma njerëzit. Para te, porosi është se çdo njeri duhet t'i ban durim atynve fatkeqësive të cilët Allahu Gjeleshanuhu ja qënë, që përmes atyne, Zoti ka thënë, përgëzoj ata që bëjnë durim ndaj fatkeqësive të cilat ja kam çuar. Smundje të cilat ju dedikohet mjekëve, ata janë smundjet fizike të cilat nuk ka njeriu rrugdalje pa shku te mjeku dhe ti kërkon atë. Mirë po, smundjet të cilat janë psiqike, ata duhet kërkuar të njerëzit me të cilat i shërojnë ato smundje me Kur'ani Kerim, se Kur'ani është edhe vetë shërim normal. Po një ashtu kemi edhe smundje shpirtërore, ku njeriu duhet të kërkon ata në vetveten e vetë. A vetveten e vetë duhet të kërkon, të shëron ai duke qenë në rrugën e mbarë, në rrugën e Zotit, duke qenë në rrugën e pejgamberit, duke qenë duke i kryu obligimet, të gjitha obligimet që ja ka kryu Allahu Gjeleshanuhu, se ata obligime, ndoshta dikushi i trajton se janë vetëm të çështje fetare. Jo, pse na obligoj Zoti me Ramazan? Na obligoj, thëtë, pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thënë me një hadith, ka thënë, sumu të sihu, thët, agjironi nëse dohni të shëroheni. Pra, do të thëtë se, Ramazani qenë ka shërim për njeriun, për besimtarin. Nuk është ajo që rastësisht thuhet se vetëm duhet me rritën unët, por e shëroj ka njeriun, që do të thëtë se pas gjitha ushqimeve që i ka njeriu të pasra, nuk ka dyshim, a janë krejtë ushqime të halalit, mirë po, brenda një periudhe në vit, ka obligim njeriu që të pastrohet, të mban një dietë dhe kështu që ai shërohet me Ramazanin. Përkundrazi, të rit ton i porosis, pa marë parasysh se Ramazanin e kemi tasht në një nxehtësi mjaft të madhe, po atëherë, nëse duan ata të shërohen nga smundjet psiqike, ata edhe ata shpirtërore, ata duhet patjetër të kryjnë këto rite fetare të cilët Allahu Gjeleshanuhu na i ka bë obligim. Për të mirën tonë, për shëndetin tonë dhe për jetën tonë të këndshme. Për fund, porosit tona janë që çdo njeri t'i kryjnë obligimet e veta, se ata obligime që na i ka bë i madhi Zot, na i ka bë vetëm për të mirët tona, edhe t'i qojmë në vend që ne edhe shpërblimin e Zotit nesër në ditën e gjykimit do ta marrim, po edhe jetën tonë në këtë jetë e kemi bërë të lumtur, se nuk ka kënaqësi më e madhe kur njeriu e kryen obligimin e vet dhe pastaj rahatoset në shpirtin e vet.